Quhet Vollga, rruga e mundimshme në ish-kënetën e Durrësit. Mban të njëjtin emër me cilin dikur quhej shtitori aktual e Taulantia në kohën e misisë me sovjetikët. Gjithashtu mban të njëjtin emër me lumin më të madh të kontinentit tonë që ndan Evropën me Azinë, me dallimin e vetëm se këtu kjo rrugë ndan Durrësin urban me ata që jetojnë si qytetar të Dorës së dytë për fat të keq. Të harruar prej vitesh nga shteti dhe bashkia, ata paguajnë taksat pavarësisht faktit se në rrugën Vollga nga ana e bashkisë nuk është hedhur asnjë metër katror asfalt, nuk është vënë asnjë ndriçues e nuk është mbjell qoftë edhe një pemë vetme. Përballë këtij realiteti, banorët tregojnë indinjatën e tyre. Si dha cilësorit gjendjen e kësaj rrugët kënetë? Po të shia aktualisht realiteti shikohet me sy me fjalë, me sy të pasër. Këtu është një lemëri e papar me fjalë. Edhe duke marrë parasysh, jo vetëm me pushteti, po dhe organet vendore nuk ven në dorë në mënyrë absolute. Nuk e di që të them. Gjithë një në këtë gjendje ka qenë kjo rrugë? Po, që vizit 2000 që majhë vendu që ka marrë këtu. Në këtë zonë ka qenë. Gjendja e kësaj rrugë është tepër e mirëshme, nuk ka si gjë. Rrugën maton e kanë rregulluar gjithë dje afër shkollës, kurse këtë e kanë lënë. Kanalin e kanë pastruar, pislikun e kanë lënë këtu për rrugë këtë dhe na mbyti era pisliku mat. Këtu nuk vjen askush. Për ta për të marr votat vin gjithë, kurse për punë rrugësh e për gjonash nuk vjen askush. Vetëm për votat vin. Kur punë votash vin me vrap sa më marr. U japin këtej 5000 njerëz mirë rreth me marr votat, atë rrugën nuk vjen askush më e pa me sy. Çfarë do të bëjë bashkia? Bashkia do të bëjë bëj rrugët, kanalizimet, na kanë me të kanalizimet, rruga ujti, ka shku kanë fut tubat e ujtit, i kanë fut këtë për kanalizimet, për, i kanë fut këtë për pisliqet, për gjërat, dhe ujti na vjen këtë i pisët. E, kanalizimet na me të jera, pisliku madhë. Gjë tjetër, u s'di që mi i thonë këtë në shteti, si nuk e vetë dorë farë shtetin këtë punë. Është i theksuar dallimi i zonave informale të Durrësit me ato të pjesëve të tjera të qytetit. Pavarësisht faktit se kanë kaluar 25 vjet nga nisja e lëvizjeve demografike, përsëri këta banorë mbeten të paintegruar në jetën e Durrësit urban.